Socializimi i pedagogëve dhe përgatitjet për vitin e ri akademik kanë bërë bashkë në Korçë pedagogët e Universitetit Mesdhetar të Shqipërisë, akademiku Anastas Angjeli dhe profesorët Pascal Milo, Ardian Civici, Xenofon Krisafi dhe Arben Cici e të tjerë kanë organizuar një seminar ndërnjohjeje për të përcaktuar sfidat e reja për zhvillimin akademik të vendit. Për presidentin e këtij universiteti, akademiku Anastas Angjeli, pikë kyçe e bisedës ka qenë mundësitë e reja për të rinjt, ku gjatë panelit kanë qenë të pranishëm edhe Ministri Mbrojtjes Niko Peleshi. Mundësitë e bashkëpunimit dhe ndërtimi Akademisë së Teknologjisë në Korçë ka qenë lajm i mirë që ka dhënë ky seminar. Ardhja jonë në Korçë me nivelin drejtues të profesoratit të Universitetit Mesdhetar të Shqipërisë ka qëllim të dyfisht. Spari që pedagogët socializohen më mirë me njëri tjetrin, po ajo që është më e rëndësishme është sepse ne po përgatitemi për sfidat e këtij viti akademik dhe për të ardhmen e edukimit në universitet, edukimit në nivel të lartë, dhe pikërisht zgjodhëm Korçën. Përse Korçën? Zgjodhëm Korçën për shumë arsye. Arsyeja më kryesore është se Korça mban disa vula, si të thuash, disa logo, si që është ajo që Korça njëhet tashmë si qyteti i dijes, njëhet në të njëjtën kohë si qyteti i kulturës, njëhet si një qytet që ka turizëm gjithvjetor. Dhe kështu që mikpritja e Korçës nuk është një mikpritje e thjesht, po është një mikpritje që ka të bëjë me gjithë këta komponent. Dhe ne jemi këtu sot dhe diskutuam gjatë ditës së djeshme dhe gjatë ditës së sotshme me rreth 40 profesor të Universitetit Mesdhetar, që siç e theksova janë në nivele drejtuese të këtij universiteti, për të shtrirë më gjerë bashkëpunimin ton edhe me qytetin e Korçës. Një bashkëpunim për të përballur me sfidat e të ardhmes për zhvillimin e vendit, por natyrisht dhe të zhvillimit të Korçës. Gjatë ditës së djeshme në fillim patëm kënaqësinë të kishim deputetin dhe ministrin e mbrojtjes së Korçës, zotin Niko Peleshi, i cili prezantoi zhvillimet lokale të bashkisë së Korçës, zhvillimet perspektive të saj dhe nevojat që ka për të ardhmen, me qëllim që të merret edhe mendimi shkencor në të gjitha fushat dhe drejtimet. Njëherësi me të diskutuam se çfarë mund të bëhet më tepër për të rinjt e Korçës, të cilët edhe pse vala e madhe e largimit të rinjve jashtë vendit, një pjesë të mirë të korçarëve i mban me dëshirën për dijen, dhe këtu na u sugjerua që të bashkëpunojmë me Universitetin e Korçës dhe në të njëherëshi të shkëmbenim mendime për hapjen e degëve të reja në Korçë dhe në të njëjtën kohë të krijimit të një akademie që përputhet me filozofinë e sfidave të së ardhmes, që është zhvillimi i teknologjisë, që së shpejti mendoj se autoritetet lokale të Korçës po shkojnë drejt një gjëje të tillë. Kjo do t'i shërbejë më mirë futjes së të rejave të digitalizimit, të teknologjisë, në gjithë sektorët e drejtimeve të ekonomisë edhe në qarkun e Korçës. Besoj se ishte një përvojë pozitive dhe përvoja të tilla duhet të shkëmbehen në të gjithë territorin e vendit dhe sidomos në ato qytete me potencial shumë të rëndësishëm për dijen, për arsimin dhe natyrisht për zhvillimin e degëve të ekonomisë. Seminari pedagogëve të Universitetit Mesdhetar u zhvillua për gjatë 2 ditëve në Korçë, ku u la e hapur mundësia e bashkëpunimit në të ardhmen me Universitetin Fanoli në profile të përbashkëta studimore.